dhe do të përballen mungesë të energjisë elektrike. Kemi edhe armiq të natyra të ndryshme. Kalon rrugës një kalimtar rasti edhe Musa e përcjell. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, falënderimet, lavdrimet i takojnë Allahut, përshëndetjet, salavatet Muhammedit a.s. Vëllezër dhe motra, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut xhelle shanhu qoftë mbi ju. Po takohemi në emisionin e radhës me një temë të veçantë. Tema ka të bëjë me lutjen, gjithsesi pranimin e saj. Një prej adhurimeve dhe mundësive dhe rrugëve përmes të cilave arrijmë tek Zoti dhe e fitojmë kënaqësinë e Zotit, gjithsesi e adhurojmë Allahun xhelle shanhu, është lutja. Pra, edhe një prej kuptimeve të adhurimit është kuptimi i lutjes. Allahu i Madhreshëm në Kur'anin e Tij fisnik, por edhe Muhamedi alayhis salam na kanë nxitë dhe na kanë porositë që ta adhurojmë Zotin edhe nëpërmes lutjes. Allahu në Kur'an ka thonë: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Zoti juaj tha: "Lutni mua, unë ua pranoj lutjen." Pra, kur e lexojmë Kur'anin, shohim që Allahu xhelle shanhu po nafton tek mëshira dhe falja e tij. Përgjigjja është e garantuar, vetëm që kërkohet që ne t'i drejtohemi Zotit Madhreshëm me lutje të sinqertë, e cila buron nga thellësia e shpirtit dhe zemrës tonë. Pra, a jemi ne prej atyre që e lutim Allahun xhelle shanhu? Dëshirat dhe ambicjet tona në këtë botë janë të shumta. Sigurisht se secili njeri ka dëshirë që t'i plotësohet lutja e tij. Ndoshta e ka një varg të dëshirave, po shpesh herë njerëzit gabojnë dhe në vend që dëshirat t'i drejtojnë në adresën e duhur, i drejtojnë aty ku nuk gjejnë përgjigje. Pra, përgjigjet tona në lutjet dhe kërkesat tona duhet t'i drejtojmë në rand të parë Allahut xhelle shanhu. Për arsye se kur ne i lutemi Allahut xhelle shanhu, atëherë ne edhe praktikisht e pranojmë dhe praktikisht e tregojmë të qenurit ne rob ndaj Zotit Madhreshëm. Pra, Allahu xhelle xhelaluhu na ka krijuar neve, por edhe xhenet, jo me ndonjë qëllim tjetër, por me vetëm qëllim me adhuru Allahun xhelle shanhu. Nuk i kam kriju, thot Allahu, as njerëzit, as xhenet, për asgjë tjetër, vetëm që të me adhuroni mua. Dhe kur ne i lutemi Allahut xhelle shanhu, atëherë pa dyshim se Allahu xhelle shanhu do të na pranoj lutjen tonë, dhe kur ne i lutemi Zotit, Zoti është i kënaqur me neve. Por në qoftë se ndodh që ne nuk i lutem Zotit, Zoti hidhrohet me neve. Që është e kundërta, kur ne i lutemi një njeriu në dunjë, kemi një kërkesë prej tij, dhe atëherë sa më shumë që kemi i shtojmë kërkesa ndaj njerëzve, njerëzit hidhrohen me neve. E kundërta është në raport me Zotin. Nëse ne i lajmë lutjet tona, i braktisim kërkesat tona dhe nuk i lutem Allahut xhelle shanhu, atëherë Allahu xhelle shanhu hidhrohet me neve. Apo dëshirojmë që Zoti më qenë i kënaqur me neve, apo hidhruar me neve, pa dyshim se ne dëshirojmë që Allahu më qenë i kënaqur me neve. Pas që dëshirojmë që Allahu më qenë i kënaqur me neve, atëherë t'i lutemi atij me zemër, me shpirt dhe me përkushtim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, dhe Zoti juaj tha, lutni mua, unë ja pranoj lutjen. Pastaj vazhdon fjala Allahu xhelle shanhu, innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Thot Zoti, ata të cilët bëhen mendje madh ndaj adhurimit tim, pra nuk më adhurojnë. Pra nuk lut Zoti këtë rast lutjes ja jap kuptimin e adhurimit. Dhe kjo është prej kuptimeve kryesore dhe bazike të lutjes. Çka thot Zoti për këta? Thot ata që bën mendje mdhënie, nuk mu luten mu, nuk mu luten mu, thot Allahu xhelle shanhu, thot se do të hinë, se yedkhuluna jahannama dakhirin, do të hynë xhehenam të poshtruar. Allahu na ruaj. Pra nëse ne e braktisim lutje, nuk i ngrisim durët larg nga qielli, nga vjen edhe përgjigja,
atëherë qenë ka rrezik që Allahu xhalla xjalaluhu më na poshtru neve për shkak të mendje madhësisë. Pra, dhe një prej shajave mendje madhet apo të mendje madhësisë është kur njeriu nuk i lutet Zotit madhreshëm. Dhe gjë e cila e hidhron Allahun xhalla xjalaluhu. Pa dyshim që lutja ka një vlerë dhe rëndësi shumë të madhe. Pejgamberi a.s. ka thonë, "Ed-du'a huwa al-ibada." Ka thonë, lutja është adhurim. Sikur që ne kur e marrim Kur'anin dhe shfletojmë, e lexojmë Kur'anin, ne me leximin e Kur'anit e adhurojmë Allahun xhalla xhanuhu. Edhe kur ne i lutemi Allahut xhalla xhanuhu, me gjuhën që na e flasim, gjuhën ton, pra gjuhën e nanës, me qatë gjuhë që ne i lutemi Zotit, Zoti është krijuesi gjitha gjuhëve dhe Allahu xhalla xjalaluhu i kupton gjitha gjuhët. Me rëndësi është që ne të lutemi për mirë, mos të mallkojmë lutjen tonë, por të kemi kërkesa të arsyeshme dhe të lejueshme përmes cilave kërkojmë prej Zotit që të na jap sukses në këtë botë dhe në botën tjetër. Shumë persona Allahu xhalla xjalaluhu ja pranon lutjen. Mesin e personave që Allahu ja pranon lutjen është një njeri i cili është shumë ngusht, ka vështirësi dhe probleme. Zoti ja pranon lutjen. Prindet kur lutet për fëmijën e tij, Allahu xhalla xjalaluhu ja pranon lutjen. Zoti mos e bëvë, nëse fëmia ka qenë pa dëgjueshëm ndaj prindit, atëherë Allahu xhalla xhanuhu edhe për shenjë dënimi ja pranon lutjen nëse lutet keq. Për këtë arsye duhet kemi shumë kujdes që ndaj prindërve tanë sillemi mirë, në mënyrë që ata asnjëherë mos luten keq për neve, se lutja atyre nuk ka perde tek Allahu xhalla xhanuhu dhe pranohet. Njeriu që është bë pa drejt, kjo është një prej personave që Allahu xhalla xhanuhu pra i shtypurit, Allahu xhalla xhanuhu ja pranon lutjen. Prandaj duhet kemi parasysh dhe të kemi kujdes që asesi në jetën tonë mos t'i shkelëm drejtat e njerëzve dhe mos t'i shtypum të tjerë. Kur dikush lutet, sidomos gjatë muajit Ramazanit, këto ditë bereqeshme, cilët pranohet lutja, i agjërueshëm, lutesh për vllahun tan, për motrën tane, për farefisin tan, për popullin tan, për vendin tan apo vatanin tan, lutja të pranohet. Pra nuk kthehet mbrapa. Po ashtu lutja pranohet kur lutesh për dikan mungesë. Nuk është aty afër o Zot, fale filanin apo filanën. Allahu xhalla xhanuhu i dërgon melaqet të cilat thonë edhe ty qoftë ashtu. Pra, nëse ti lutesh që Zoti më fal dikan, atëherë edhe melaqet do të thonë që o Zot fale filanën. Kur njeriu pendohet nga një e keqe, është muaj Ramazanit, është muaj i pendimit. Përveç që është muaj i lutjes, është edhe muaj i pendimit. Nëse je pendu sinqerisht për Zotin e Madhreshëm, bëni një lutje. Bëni një lutje për hir të Allahut xhalla xjalaluhu dhe Allahu xhalla shanuhu do ta pranojë lutjen tonë. Sepse Allahu xhalla shanuhu gëzohet, kënaqet kur robi e lut sinqerisht Allahun xhalla shanuhu. Në momentet kur na e lutim Zotin, na i them o Zot, na jemi dopt dhe kemi nevojë për ty. Dhe ti nuk ke nevojë për askë. Përderisa Zoti nuk ka nevojë për askë, ne kemi nevojë për Allahun xhalla shanuhu. Atëherë me zemër dhe me shpirt ta lutim Allahun xhalla shanuhu. Për pranimin sigurisht se është e udhës përmendet se cilat janë ato kushtet bazike, 1, 2, 3, po tham kështu kushtimisht, përmes cilat ne nëse i plotësojmë, Allahu xhalla xhanuhu do të na pranojë lutjen tonë. E para është kur lutemi, mu lut sinqerisht me zemër dhe me shpirt drejtuar Allahu xhalla xhanuhu. Duke qenë të bindën që Allahu ka mundësi më na u përgjigj. Dhe po ashtu një prej kushteve që kanë vendosur dietarët është që përveç që mu lut për mirë, kanë thonë mos mu gut anë përgjigje. Për arsye se Allahu xhalla xhanuhu nganjëherë e vënon përgjigjen për arsye të caktuara, që gjitha arsyet janë hajër edhe mirë për atë që lutet. Është shumë interesant kur Allahu xhalla xhanuhu në Kur'an i përmend ajetet e agjërimit që njihen, ku Zoti flet për agjërimin, mes të ajeteve të agjërimit apo rregullave të agjërimit, Allahu xhalla xjalaluhu e ka zbrit një ajet kuranor, kur shkak i zbritjes këtij ajeti kuranor është se një njeri e pyet pejgamberin alayhis salam, i thot: "Ja Rasul Allah, a është Zoti ju në larg që me lut me Zot lart, apo është afër që me lut me përshpëritje?" Atëherë pejgamberit i ka zbrit ky ajet i Kuranit përmes Xhibrilit. "Wa idha sa'alaka ibadi anni", kur ty o Muhammed të pyesin robërit e mi për mu, inni qarib,
unë jam afër, thot Zoti. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai mu lutet. Subhanallah. Me kushti është që na mu lut. Momentet që na lutemi, me kushtet që i përmena paraprakisht, atëherë Allahu xhallashanu do të na pranojë lutjen. Pra, kur njeriu i lutet Zotit, është afër Allahu xhallashanu. Sikur që ka thonë pejgamberi alayhis salam, kur njeriu është në sejdë, është më afër me Zotin e Madhreshëm. Për arsye se është i përqendruar dhe pjesën më të shtrenjtë trupit ti, fytyrën e tij, ballën e tij e ka vendosur në tokë për t'ju përgjigjur urdhrit Allahu xhalla xhelaluhu. Janë disa gjëra preferueshme kur ne i lutem Allahu xhalla xhelaluhu. Është mirë që të jemi të pastërt në kuptimin që të kemi abdest, drejtohemi ka kibla, të ngrisim duart, paraprakisht ta bëjmë një vepër të mirë, qoftë aja sadak apo lëmosh, gjitha këto kontribuojnë që lutja e jonë të jetë e pranuar. Thot Allahu i Madhreshëm i lartësuar në një hadith kutsi, unë jam tek mendimi i robit kur ai mendon për mua. Dhe unë jam me te kur ai përmend mua. Dhe unë jam me te kur ai lutet mua. Subhanallah, Zoti është me neve kur ne i lutemi atij. Pejgamberi alayhis salam na ka tërhiq vërejtjen për një element shumë i rëndësishëm, shumë njerëz luten po guten. Pejgamberi alayhis salam ka thonë njeriu i përgjigjet lutja nëse ai nuk gutet, nëse ai nuk përshpejton. Po nëse ndodh që ne jemi lut por nuk shohim përgjigje, atëherë e para është që ndoshta Allahu xhallashanuhu na ka shty përgjigjen për më vonë. Nëni. E dyta, Allahu xhallashanuhu na e deponon një të mirë edhe më të mirë për shkak lutjes që kemi bë në xhenetin e tij. Dhe e treta, nëse ne lutemi, pra nuk ka të këshia prej lutjes, Allahu xhallashanuhu na shmang, na largon një të keqe nga vetja jonë. Pejgamberi alayhis salam është lutur shumë. Shumë është lutur pejgamberi alayhis salam. Gjitha situatat kur ka qenë rahat e ka lutur Zotin e Madhreshëm. Kur ka pas nevojë në situata të vështira e ka lutur Allahun xhallashanuhu. Çdo moment i tij ka qenë për kujtim dhe lutje drejtuar Allahu xhallashanuhu. Shembuj të njerëzve të mirë, të cilëve Allahu xhallashanuhu ka pranuar lutjen kemi të shumë. Prandaj nëse dojmë që neve Allahu xhallashanuhu më na pranu lutjen, atëherë të ushqehemi me halal dhe veshmbathja jonë të jetë halal dhe pra të rritemi me halal. Një njeri pejgamberi ka përshkruar këtë formë, ka thonë pejgamberi një njeri i pluhrosur, me flokë shpërpuritura, i ngrit durt lart dhe thot o Zot, thot si më pranu Zoti atij lutjen kur ushqimi i tij është haram, pra është ushqy me haram, veshmbathjen haram dhe është rrit me haram. Pra shumë e rëndësishme që ushqimi jon, pija jon dhe gjithçka që lidhet me jetën tonë të jetë halal, nëse dojmë që Allahu xhallashanuhu më na pranu lutjen tonë. Tregohet një rast, Ibrahim ibn Adhemi, një njeri i urtë dhe një njeri i mirë, udhtonte me anije me një grup njerëzish. Gjatë udhëtimit, stuhia e det u ngrit stuhia, u ngritën val dhe anija ishte në rrezik që të fundosë. Ibrahim ibn Adhemi në këto momente ishte duke flajtur me anije. E thërë i thanë, o imam, eja lutu se gati pothuajse u përmbys anija. Ai ngritet dhe thot, o Zot, ti me këtë stuhi, me këto valë të trazuara, ne tregove forcën tane. Ashtu qysh ne tregove forcën tane, tregon faljen dhe mëshirën tane. Dhe automatikisht Zoti i përgjigjet lutjes tij dhe pushon deti, nalën valët dhe gjithçka stabilizohet. Subhanallah, për shkak se ky njeri ishte i sinqert, ishte i devotshëm në Allahun xhallashanuhu. Inshallah, Allahu xhallashanuhu na mundson mu lut, për arsye se shumë njerëz nuk luten dhe ankohen Zotin nuk i përgjigjet lutjet tona. Nëse pyet sa njeriu të kohës tonë moderne, as shumë është mas materjes, mas materializmit, edhe sa herë përmend Zotin ditje, nuk do të jetë në gjendje të përgjigjet. Jo për shkak se përmend shumë, por për shkak se ndoshta ton dita e ka shku, nuk e ka përmend Allahun xhallashanuhu. Por nëse pyet sa herë ju ke lut Zotit, edhe do të nalet i befasuni shtangur se ndoshta asnjëherë mbrana ditës nuk ju ka lut Allahu xhallashanuhu. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, atij personi që i hapet dera, porta
e lutjes, ati i është hap dyert e mëshirës dhe faljes e Allahu xhalla shanu. Omeri radiallahu anhu ka thonë, momentet kur të mvijen ndjenja më lut Zotit, atëherë e di që Allahu do të më pranoj lutjen dhe automatikisht aty e gjej përgjigjen. Inshallah Allahu xhalla shanuhu këtë muaj shajt Ramazanit na i pranon lutjet tona, duat tona, inshallah familjet tuaja dhe tonat dhe kudo që jetojnë muslimanët dhe kudo në botë le të mbrojtoj paqja, lumturia dhe harmonia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhe do të përballen mungesë të energjisë elektrike. Kemi edhe armiq të natyra ndryshme. Kalon rrugës një kalimtar rasti edhe Musa e përcjell.